Kështu që në pikat e fundit të konkurimit, personat janë rapsodët Vëllezërit Zogaj dhe shoqëria kulturore artistike Zëri Llapushës. Me pikat këngët 20 vjet por ankon toka, Diell e Hënë, Ikunata dhe Vjendita, si dhe Vallja Festive në koreografinë e Gendrit Mulakut. Kështu që duroni edhe pak, kemi dhe mysafir special. Ja vlen pritja. I mirëpresim këngëtarët. Thank you.